Dunimike ngacmim me xheste për shembull. Dunimike në mënyrë specifike të aspektit të bëjmë pa operative. Pa dëshirë. Pa dëshirë në parterve, nëse kryet seks, është përgonenë. Këtë rritëm. Në në moshën 16 vjeqare, është dëni me dëne se rëndë parterë për qenë. Që të kjetë matone seksore, por prapë se prapë, jetë në moshën 16 vjeqare, që e sankcionën ligje dhe është vej për penale sankcionën me gjitha ligje.